Mirëmëngjes, shikues të ndëruar, jeni me edicion e lajmeve të orës 8 në RTK. Zëvendës ndihmës i sekretarit të shtetit të SHBA-s Matthew Palmer dhe emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak kanë përmbyllur ditën e parë të vizitës në Kosovë pa dhënë asnjë deklaratë për medie. Në komunikatat për medie të liderëve institucional të Kosovës është thënë se në këto takime kanë insistuar se marrëveshja finale duhet të përfshijë njohjen reciproke, por edhe respektimin e integritetit territorial dhe rregullimin e brendshëm kushtetues dhe shtetror. Diplomati Amerikan Palmer dhe emisari Evropian Lajçak sot do të dalin në një konferencë për medie, ku do t'japin detaje për çështjet e diskutuara me autoritetet e Kosovës. Nga zyra e Bashkimit Evropian jam mësuina saj të presidencës. Zëvendës ndihmës sekretari i SHBA-s Matthew Palmer e emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, të shoqëruar nga përfaqësuesit e tyre në Kosovë, u pritën në takim të mbyllur nga presidentja Vjosa Osmani. Përmes një komunikate nga presidenca thanë se Osmani theksoi pritjet që dialogu mes Kosovës e Serbisë të përfundoi me njohje reciproke, duke theksuar se mbetet thelbësore që në këtë proces të respektohen plotësisht integriteti territorial, rregullimi i brendshëm kushtetues dhe shtetror, si dhe funksionaliteti i vendit. Pas takimit gati 2 orësh me Osmanin, Palmer e Lajçak zhvilluan takim edhe me kryeministrin Albin Kurti. Edhe takimi me Kurtin ishte i mbyllur si ai me presidentin Osmani, vetë se përmes një komunikate nga zyra e kryeministrit njoftuan se Kurti u tha emisarve që bashkëpunimi dhe koordinimi mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në procesin e ri të dialogut është i mirëseardhur sepse është i domosdoshëm dhe se dialogu duhet të jetë i drejtë, parimor dhe në shërbim të popujve dhe paqes. Para takimeve me krerët e institucioneve kosovare, i dërguari i SHBA-s për Ballkanin priti në ambasadën amerikane liderët opozitar. Enver Hoxha i Lumir Abdigjiku u pritën në takime të ndara nga Palmer e ambasadori Kosnet, ku në komunikatat e dërguara për media theksuan se me Palmerin folën për nevojën e përfshirjes së SHBA-s në dialogun me Serbinë. Palmer ka takuar edhe të parin e listës serbe në Kosovë, Goran Rakić. Veç politikanve, emisari i SHBA-s për Ballkanin bashkë me ambasadorin Kosnet vizituan edhe Odën ekonomike amerikane në Kosovë. Sipas njoftimit, Palmer tha se marrëveshja Kosovë-Serbi është thelbësore për tërheqjen e më shumë investimeve amerikane. Palmer e Lajçak në mbrëmje u takuan edhe me kryediplomatën kosovare Donika Gërvala. Të martën pritet që dy emisarët të drejtojnë medjave për takimet e zhvilluara në Kosovë. Kuvendi i Kosovës gjatë javës mban dy seanca plenare. Të premten para deputetëve në interpelancë do të jetë ministri i ekonomisë dhe transfereve Hekuran Murati, ku do të depadohet për faljen e borxheve të bizneseve të prekura nga pandemia COVID-19. Pozita është kundër një ideje të tillë derisa qytetarët kërkojnë faljen e borxheve. E gjatë 24 orëve të fundit nga IKSHP janë testuar gjithsej 2007 mostra, prej të cilave rezultojnë 5 raste pozitive, kundër të tjera kjo llogaritet shifra më e ulët për këtë vit, ndërkohë nuk është raportuar për asnjë rast të vdekjes nga COVID-19 dhe janë shëruar 184 pacient. Gjatë ditës së sotme për çështjen e pandemisë, ministri Arben Vitia pritet të raportojë në Komisionin për Shëndetësi. Sot festohet dita ndërkombëtare e fëmijëve. Organizata që merren me mbrojtjen e të drejtave të tyre vlerësojnë se në Kosovë mbi 70% e fëmijëve kanë qenë viktima të dhunës fizike dhe psikologjike, ndërsa mbi 20% e tyre jetojnë në varfëri të skajshme. Mbi 70% e fëmijëve kanë qenë viktima të dhunës fizike e psikologjike, ndërsa mbi 20% e tyre jetojnë në varfëri të skajshme. Kështu tha drejtoresha e koalicionit të OEC-ve për mbrojtjen e fëmijëve, Donjeta Këlmendi. Ajo thot se gjendja në Kosovë ka rënduar edhe më shumë pandemia COVID-19. Gjendja e fëmijëve në Kosovë vazhdon të mos jetë mirë. Kemi dhëna të mëdhen shumë shqetësuese, sa i përket gjendjes së fëmijëve në Kosovë. Vazhdojmë të kemi një përqindje të lartë, 20% të mëdhen të fëmijëve të cilët jetojnë në varfëri në Kosovë. Pastaj kemi një përqindje të lartë të përdorimit të dhunës, bazuar në të dhëna të reja të raportit me kësi cilë është publikuar nga Agjencia Statistikave të Kosovës, bashkeve me UNICEF-in, dhe që 72% të fëmijëve në Kosovë kanë qenë viktim qofte ndëshkimit fizik apo e dhunës psikologjike.
E një qërshori shënën ditë ndërkomtare të fëmijëve. Me këtë rast, KOMF ka një kërkes për institucionet e Kosovës. Duhet të kthehet urgjentisht vëmendja drejt fëmijëve, duhet që të investohet më shumë në fëmijë përmes ndarjes së buxhetit për zbatimin e politikave, ligjeve të cilat janë miratuar, specifikisht edhe ligjit për mbrojtje të fëmijëve, i cili ka nevojë që të filloj zbatimin, por zbatimi sigurisht që duhet të mbështetet me një kosto financiare të mjaftueshme në mënyrë që të ketë një zbatim në komuna të ligjit për mbrojtje të fëmijëve. Sa i përket ligjit për mbrojtje në fëmijëve, i cili ka hyrë në fuqi vitin e kaluar, nga KOMF theksojnë se sfidë për implementimin e këtij ligji mbetet buxheti shumë i vogël. Shikues të nderuar, kaq kishim për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 9.